Këta janë turistët më të veçantë në brigjet shqiptare. Ata rikthehen për të dytin vit radhazi në plazhin e Vit Bashtovës. Ilegal Tekno quhet eventi i tyre. Ky lloj eventi njihet për mënyrën e shfrenuar të festës së të rinjve që marrin pjesë në të. Është ora 2 e mëngjesit dhe siç shihet qartë nga pamjet, të rinj kalojnë çdo limit pa i shqetësuar askush. Në Shqipëri nuk ka burokraci të shëmtuar si në Itali. Këtu në Shqipëri është në qetë. Larg vëmendjes së pushuesve ditor, por dhe duke thyer orën policore në Shqipëri, ata konsumojnë edhe lëndë narkotike. Mes tyre ka edhe shqiptar. Në këto momente unë do t'i drejtohem njërit nga organizatorëve të këtij aktiviteti që në fakt zhvillohet pas orarit të lejuar, siç është ora policore, e cila në orën 23 të gjithë popullin shqiptar e vendos në banesat e tyre. Pra askush nuk duhet lëvizi, ndërsa këtu ndodhet e kundërta. Këtu ka jetë, ka muzikë, ka substanca narkotike. Këta substanca narkotike, shumica i marin nga vendet ku vin vetë, përdoren lëndë narkotike të ndryshme, drograve të forta, LSD, ketamine dhe shumë e shumë tjera. Kurse në Shqipëri mund të gjenë diçka të vogël hyn nga vendet ku janë organizatorët e tjera apo nga vin për festën dhe hyn në kufirin shqiptar dhe do me thonë konsumohet këtu. Kemi pasur një aktivitet në jug të Shqipëris, më pas aktiviteti më i madh që ka qenë i gjithë grupi, do me thonë edhe gjithë që kanë ardhur të ftuarit, kanë qenë në Hamallaj të Durrësit, më pas tani këtu jemi jo një pjesë shumë e madhe, një pjesë e vogël, por që kërkojmë qetësinë tonë, gjithë secili kërkon qetësinë e vetë, rehatinë e vetë dhe nuk ka shqetësime as nga policia apo nga shteti, asit mund të konsumosh çfarë dush, mund të rish, të bësh qefin të atë çdo lloj gjoje. Ky i ri tregon se si njoftohen pjesëmarrësit mes tyre. Ne njoftohemi me anti-mailëve, do me thomë sepse festat nuk bëhen vetëm tek ne, po bëhen në gjithë Europën, edhe nxjerrim lajmërimin të nxjerrim vendin, do me thonë që dhe bëhet në Shqipëri, por nuk nxjerrim vendin në egzakt, si që jemi tani këtu në plazhin e Vit Bashtovës. Kjo për shkak? Kjo për shkak sepse në rrjetet sociale apo në internet pastaj mund të bëhet shumë e dukshme dhe mund të kemi probleme me policinë apo me shtetin. Në mënyrë të fshehur bëhet gjithçka më mirë. Për shkeljen e orës policore apo konsumimin e lëndës narkotike, autoritetet vendore dhe ato të rendit me sa duket janë në dieni. Është ora 1 e mëngjesit. Pas krave të mi është makina e policisë patrulla, e cila në fakt patrullon në këtë zonë. Ajo është dislokuar në këtë zonë për shkak të mbërritjes të qindra të rive, të cilët buz bregdetit të Vil Bashtovës, buz detit Adriatik, janë duke zhvilluar parti me muzikë në maksimum. Madje ruhen edhe nga forcat e policisë shqiptare. Ilegal Tekno është një festë e paligjshme që zhvillohet në Rom prej kohësh. Aty marrin pjesë të rinj nga gjithë Europa. Jo më larg se një muaj më parë, një 25 vjeçar i lindur në Londër, me banim në veri të Italisë, mori pjesë në këtë festë. Ai u gjeti vdekur nga overdoza në një liqen pranë Viterbo.